Mbrëma është edicioni qendror I lajmeve, në studio jam me kolegun Edvin Peçi, me mbrëma Edvin. Mirëmbrëma Ola, mirëmbrëma shikues nderuar, së bashku me kolegen Ola Bruga do i njohim fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Thirrjes së presidentit Meta dhe opozitës për diskutimin e Këshillit Politik është përgjigjur kryeministri Rama, ku nëpërmjet Damian Gjiknurit kërkon mbledhjen e Këshillit fillim javën e ardhshme. Opozita shprehet e gatshme për takim, por të votohet marrëveshja e arritur. Parlamenti Evropian ribotoi sot deklaratën e 3 eurodeputetëve, të cilën e fshiu mbrëm pa kohë pas publikimit. Qëndrimi I eurodeputetëve ka ndryshuar, teksa shprehen se duhet dialog dhe konsensus me të gjitha partitë në mënyrë që të thërritet konferenca e parë për negociatat e anëtarësimit. Majoranca tërhiqet nga nisma për shkarkimin e presidentit. Sipas komisionit hetimor, shkeljet e kryera prej tij nuk janë të mjaftueshme. Opozita parlamentare braktis mbledhjen duke denoncuar lojrat që sipas saj po bëhen mes Partisë Socialiste dhe Metës. Zani Çaushi, një prej emrave më të njohur të botës së krimit, bën lëvizjen e papritur duke u tërhequr nga kërkesa e tij për lirim me kusht. Në këto kushte, gjykata e pushoi çështjen. Në gjykatën e Korçës, Zani Çaushi u paraqit në masa të rrepta sigurie. Thellohet bilanci I viktimave nga koronavirusi në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë raportoi për 3 pacientë që kanë ndruar jetë gjatë 24 orëve të fundit në spitalin infektiv, ndërsa rastet e reja janë 55. Ligji për amnistin fiskale sipas Partisë Demokratike do ta kthejë Shqipërinë në parajsën e krimit financiar. Deputetja Jorida Tabaku deklaroi se Partia Demokratike në qeveri do të zhbojë me efekt prapa veprues çdo dispozit dhe përfitim nga ky ligj. Zgjati 4 ditë intervistimi presidentit të Kosovës Hashim Thaçi në zyrën e prokurorisë specializuar në Hag. Pas ditën e sotme Thaçi zbriti në Rinas për të shkuar në Kosovë, nga ku do të flasë nesër për intervistimin në Hag. Vjojmë tani më gjerësisht. Thirrjes së presidentit Meta dhe opozitës për diskutime në Këshillin Politik është përgjigjur kryeministri Rama, ku nëpërmjet Damian Gjiknurit kërkon mbledhjen e Këshillit fillim javën e ardhshme. Opozita shprehet e gatshme për takim, por të votohet marrëveshja e arritur. Teksa e gjithë debati politik është përqendruar tek reforma zgjedhore dhe ndryshimet kushtetuese, presidenti Ilir Meta ka zhvilluar sërish një takim në mëngjesin e kësaj të premte me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ka qenë vetë kreu I shtetit ai që bëri të ditur takimin në fjalë. Përmes një mesazhi në Facebook, Meta thekson se takimin e zhvilloi me kërkesë të tij, ku është njohur nga kreu I opozitës me qendrimin zyrtar të Partisë Demokratike dhe Opozitës së Bashkuar. Meta ka treguar se mes natën e së njëjtës kishte marrë një mesazh nga ish kreu I KQZ-s Kristaq Kume sa I takon ndryshimeve kushtetuese. Meta I referohet sugjerimit të tij që çdo ide për ndryshime nga marrëveshja e 5 qershorit të shkojë përsëri në tryezën e Këshillit Politik. Ndër të tjera, Meta ka postuar edhe një pjesë të deklaratës së dieshme të bërë nga sekretari I përgjithshëm I Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Pak orë më pas ka reaguar kryeministri Edi Rama, I cili ka pranuar të ulet në Këshillin Politik për të diskutuar mbi ndryshimet kushtetuese. Madje I fton në tryezë kryedemokratin Lulzim Basha dhe presidentin Ilir Meta. Partia Socialiste nuk ka asnjë obligim ndaj PD-LSI, përveç marrëveshjes së 5 qershorit, të cilën do ta mbështesë deri në fund. Por nëse opozita presidenciale mendon se nisma zyrtare kushtetuese ja vlen të diskutohet në Këshillin Politik, Partia Socialiste ka se si të jetë kundër. Madje me gjithë opozitën parlamentare në tryezë, Partia Socialiste ka gjithë vullnetin të bëjë çdo përpjekje për të bindur Partinë Demokratike, Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe opozitën presidenciale për dobin që nisma kushtetuese ka për Shqipërinë. Unë jam I gatshëm të shkoj vetë në Këshillin Politik këtë herë, ku po erdhi dhe Lulzim Basha apo edhe Ilir Meta nëse dëshirojnë. Do të jetë edhe më mirë padyshim, gati që të hënën. Pas angazhimeve të kryeministrit se është gati të shkojë në Këshillin Politik për të diskutuar ndryshimet kushtetuese për ndalimin e koalicioneve parazgjedhore dhe listave të hapura, koalicioni opozitar ka reaguar duke konfirmuar angazhimin e tij për të riulur dhe diskutuar çështjen për reformën zgjedhore në Këshillin Politik, por kërkon nga Partia Socialiste së pari të miratoj pa ndryshime dhe pa vonesa marrëveshjen e arritur më 5 qershor. Sipas opozitës, majoranca ka detyrim që këto ndryshime të bëjë konsensuale vetëm nëpërmjet Këshillit Politik, ku palët përfaqësohen. Bashkëkryetari I Komisionit të Reformës Zgjedhore Damian Gjiknuri, pas replikave në distancë mes palëve, ishte më konkret, kur u propozoi kolegëve se më datë 20 dhe 21 korrik në orën 11 të zhvillohet takimi në Pallatin e Kongreseve, ku si përfaqësues I Partisë Socialiste do të jetë dhe Edi Rama. Gjiknuri ftoi kolegët që nëse kanë dëshirë, të jenë të pranishëm edhe kryetarët përkatës të opozitës jashtëparlamentare, të cilët do të ishin të mirëpritur. Ndërkohë ka ardhur edhe përgjigje e përfaqësuesve të opozitës që konfirmojnë pjesëmarrjen e tyre në Këshillin Politik.
I dashur koleg, në emër të opozitës mirëpresim reflektimin tuaj për të vjuar diskutimin dhe vendimarrjen konsensuale në Këshillin Politik për çdo çështje lidhur me zgjedhjet, siç kemi rënë dakord me shkrim në marrëveshjen politike të 14 janarit dhe dakordsinë e 5 qershorit. Paraprakisht ju konfirmojmë se dokumenti depozituar nga një grup deputetësh të mazhorancës dhe që përmban produktin e dakordsuar në tryezën e Këshillit Politik, siç ju rikonfirmoni me email më sipër, duhet miratohet sa më parë dhe pas një ndryshim dhe për këtë arsye nuk mund të rihapet asnjë çështje që është dakordsuar aty. Për çdo çështje tjetër ne jemi të gatshëm në orën e caktuar nga ana juaj, si të hënë ashtu edhe të martën, pa patur një preferencë për këtë. Presim konfirmimin tuaj për ditën që ju preferoni, duke shprehur gatishmërinë tonë për pjesëmarrjen në atë mbledhje. Në lidhje me ndryshimin e formatit të përbërjes së Këshillit Politik, nëse ju keni vlerësuar si të përshtatshme zgjerimin e përfaqësuesve të partive politike në grupin e punës të Këshillit Politik, atëherë ju bëjmë dije se opozita e bashkuar do të përfaqësohet përveç nesh edhe nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi. Mbetemi në pritje të konfirmimit të ditës nga ana juaj. Me respekt, Oert Bylykbashi dhe Petrit Vasili. Pra ky është mesazhi, letra që i kanë drejtuar përfaqësuesit e opozitës së bashkuar Damian Gjiknurit, pra përfaqësuesit të Partisë Socialiste për pjesëmarrjen e tyre në Këshillin Politik. Ndërkohë, për të vijuar me të tjera informacione, Parlamenti Evropian ribotoi sot në faqen e tij deklaratën e 3 eurodeputetëve, të cilën e fshiu mbrëm pa kohë pas publikimit. Qëndrimi i eurodeputetëve ka ndryshuar, teksa shprehen se duhet dialog dhe konsensus me të gjitha partitë politike në mënyrë që të mund të thirret konferenca e parë për negociatat e antarësimit. Disa orë pas i fshiu deklaratën e 3 eurodeputetëve që lidhej me marrëveshjen e 5 qershorit, Parlamenti Evropian e ribotoi atë me disa ndryshime. Kryetari i Komisionit për Punë të Jashtme David McAllister, raportuesi i përhershëm për Shqipërinë Isabel Santos dhe kryetari i delegacionit të Parlamentit për Shqipërinë Manolis Kefalojanis kërkuan nga Parlamenti i Shqipërisë që të miratojë me shpejtësi marrëveshjen e 5 qershorit për reformën zgjedhore. Zbatimi plot i marrëveshjes së 5 qershorit mbi reformën zgjedhore të nevojshme para fillimit të negociatave të pranimit, qeveria dhe opozita duhet të ruajnë konsensusin ndërpartiak. Nëse Shqipëria dëshiron të fillojë negociatat e pranimit, ajo duhet të përmbushë angazhimet e saj. Eurodeputetët kërkojnë që shumica parlamentare në Shqipëri të miratojë ndryshimet e nevojshme, pa dëmtuar konsensusin e arritur midis qeverisë dhe opozitës më 5 qershor. Është e rëndësishme të arrihet një marrëveshje, të ruhet dialogu dhe konsensusi me të gjitha partitë politike në mënyrë që të mund të thirret konferenca e parë për negociatat e antarësimit dhe për këtë arsye të vazhdojë procesi i integrimit evropian. Teksa në deklaratën e parë thuhej se ndryshimet kushtetuese pa konsensus mund të rrezikojnë konferencën e parë ndërqeveritare, në deklaratën e ndryshuar theksohet se pa konsensusin e të gjitha partive politike nuk mund të mblidhet konferenca e parë ndërqeveritare për integrimin, e cila është edhe hapja zyrtare e negociatave me Bashkimin Evropian. Çdo modifikim i marrëveshjes pa arritur një konsensus me të gjitha partitë politike mund të rrezikojë thirrjen e konferencës së parë për negociatat e antarësimit dhe të ngadalsojë procesin e integrimit evropian. 3 eurodeputetët vijojnë deklaratën duke theksuar faktin se çdo vend është i lirë të vendosë dhe të përmirësojë sistemin e tij zgjedhor sipas kontekstit kombëtar dhe konsensusit. Referuar praktikave më të mira ndërkombëtare, ata thonë se çdo ndryshim në sistemin zgjedhor duhet të bëhet në mënyrë gjithëpërfshirëse dhe transparente, duke filluar të paktën një vit para zgjedhjeve të ardhshme të planifikuara. Ne besojmë se Shqipëria do t'i respektojë këto rekomandime dhe do të punojë më tej drejt arritjes së rezultateve të qëndrueshme në fushat kryesore të reformës. Ata sigurojnë se Parlamenti Evropian është i përkushtuar të mbështesë Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit evropian dhe është i gatshëm të punojë me Parlamentin shqiptar në lehtësimin e dialogut dhe ndërtimin e konsensusit mbi reformat thelbësore në fushat e demokracisë, sundimit të ligjit dhe përgjegjëshmërisë, të cilat janë të domosdoshme për hyrjen e vendit në BE. E pyetur nga Balkanue për fshirjen e deklaratës një ditë më parë, zyra e shtypit të Parlamentit Evropian sqaron se deklarata finale ishte publikuar gabimisht, por se mesazhi i saj është i njëjti dhe i qartë. Marrëveshja e 5 qershorit për reformën zgjedhore duhet të zbatohet plotësisht.
Pas një viti përplasjesh të forta me sulme dhe akuza, mazhoranca të riqet nga shkarkimi i presidentit të Republikës Ilir Meta. Socialistët, të cilët iniciuan procesin parlamentar, thanë sot se nuk ekzistojnë kushtet për të justifikuar shkarkimin e kreut të shtetit, por ka qenë opozita parlamentare e cila i ka qëndruar kërkesës fillestare të 55 deputetëve socialist, duke kërkuar shkarkimin e Ilir Metës nga posti i numrit 1 të shtetit shqiptar. Shkarkimi nga detyra e lartë e kreut shtetit e këtij personazhi, i cili e risolli në skenën e historisë son si president Haxhi Qamilin, me vullën e tij proverbiale të kompanisë së eksport-importit kafes, është një lëvizje me detyrim përcaktim e këtij kuvendi. Një vit pas kësaj deklarate të fortë të kryeministrit Edi Rama në parlament, mazhoranca është tërhequr nga kërkesa për shkarkim të presidentit të Republikës Ilir Meta. Një mbrapaktheu e mazhorancës pas një viti të karakterizuar me plot sulme dhe akuza të forta nga ana e kryeministrit dhe shumicës në drejtim të presidentit Meta. Opinionet e Komisionit të Venecias si për çështjen e anullimit të zgjedhjeve të 30 qershorit, ashtu dhe për emërimet në gjykatën kushtetuese kanë diktuar tërheqjen e socialistëve nga shkarkimi i Ilir Metës. Duke marrë në konsiderat rekomandimet e Komisionit të Venecias në opinionin e vitit 2019 mbi kompetencën e presidentit për caktuar datën e zgjedhjeve dhe opinionin e 2020-s mbi emërimin e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, çmohet se shkeljet e kryera nga presidenti në formën e veprimeve apo mosveprimeve në tërësinë e tyre nuk janë të mjaftueshme për të justifikuar propozimin për shkarkimin e presidentit. Të vetmit që i kanë qëndruar besnik nismës për shkarkimin e presidentit Meta kanë qenë deputetët e opozitës parlamentare të bindur në shkeljet kushtetuese për anullimin e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Tërheqjen e mazhorancës opozita e shikon si martesën e radhës mes Metës dhe Ramës. Por se do të përfundon tek kështu dhe veprimtaria e këtij komisionit ngritur me aq shumë bujë, me aq shumë pompozitet se Ilir Meta kishte kryer krim kushtetues, as shqiptari më skeptik ndoshta nuk do ta besonte. Ndoshta ky është momenti i rimartesës Ramës me Metën. Në kushtet kur opozita parlamentare mendon se Rama dhe Meta po afrohen, si protestë deklaruan largimin nga mbledhja e komisionit. Hetimi parlamentar dhe opinionet e Venecias duket se po e drejtojnë mazhorancën për të ndërhyrë sërish në kushtetut. Përfshirë parashikime të qarta për mos bllokimin në të ardhmen të proceseve zgjedhore në vend, duke evituar krijimin e precedentëve që dëmtojnë demokracinë dhe drejtat e njeriut, duke thjeshtuar dispozitat për emërimin e anëtarëve gjykatës kushtetuese dhe për të garantuar mandatin 9 vjeçar për secilin prej tyre dhe mekanizmat zhbllokues përkatës për emërimet në gjykatën kushtetuese dhe emërimet e tjera në sistemin e drejtësisë dhe duke plotësuar me mekanizma zhbllokues mos ushtrimin e kompetencave formale të organizimit të betimit të gjyqtarëve gjykatës kushtetuese apo të zyrtarëve tjerë nga ana e presidentit të Republikës. Me këtë lëvizje duket se nuk ishte dakord deputeti socialist Bashkim Finjo. Çfarë rezolutë bëjmë neve? Të bëjmë rezolutë, i themi presidentit kujdes atje, kujdes këtu, bë këtë, bë ato, po kush është ai presidenti që të dëgjon ty dhe mua? Ai thotë mua më ke zgjedhur, kam bërë betimin para kushtetutës, veproj në funksion të kushtetutës dhe nuk dua t'ia di për rezolutat që bën ti si parlament. Në mbledhjen e së hënës, deputetët do të miratojnë raportin final, i cili do t'i kalojë për votim seancës plenare. Ndërkohë që tërheqja e mazhorancës nga shkarkimi i Ilir Metës po vërteton deklaratat e këtij të fundit se do të qëndrojnë në krye të shtetit deri më 24 korrik 2022, që përkon me ditën e fundit të mandatit presidencial. Zani Çaushi, një prej emrave më të njohur të botës së krimit, bën lëvizjen e papritur duke u tërhequr nga kërkesa e tij për lirim me kusht. Në këto kushte gjykata e pushoi çështjen. Në gjykatën e Korçës, Zani Çaushi u paraqit nën masa të rrepta sigurie. Ndonse e kërkoi lirimin me kusht, ish kreu i bandës së Vlorës, Myrteza Çaushi, është tërhequr nga kërkesa e tij për të përfituar daljen nga qelia. Gjatë seancës së sotme në gjykatën e Korçës, ai fillimisht kërkoi që të njihej dinamika e gjykimit, me argumentin se ka kryer 31 vite burg dhe jo 25. Por në mënyrë të papritur, në mes të seancës, e cila zgjati vetëm 25 minuta, Çaushi vendosi të lërë në mes betejën me drejtësinë nisur në korrik të vitit 2019 për lirimin me kusht të tij. Në dienitë të kësaj lëvizje nuk kishte as vetë avokati i tij, ndërsa sipas burimeve tona nuk ka arritur të shprehet as prokuroria. Gjyqtari Selaudin Pysqyli e ka cilësuar si të papranueshme kërkesën për lirimin me kusht të tij, duke pushuar çështjen.
Nuk ishte e parashikuar nga Lajmeve, ishte një veprim i cili e mori vendimin në momentin e fundit. Në lidhje me shkakun e tërheqjes së kërkesës, ka të bëjë me llogaritjet e viteve të burgimit, pretendon që një pjesë e parë burgimit nuk ishte llogaritur, pasi të bëhet edhe rilogaritja e pjesës së burgimit dhe do shohim çfarë bën. Për sa i përket doktrinës ligjore, çdo i dënuar me burgim përjetshëm, në të cilët janë dënuar përpara hyrjes në fuqi të ndryshimeve të kodit penal, qofse mbushin 25 vite dhe mbushin dhe kërkesa specifike të ligjit, kanë të drejtë kërkojnë lirimin me kusht. Pastaj vendos gjykata. Seanca u zhvillua në masa të rrepta sigurie, ndërsa rrugët kryesore që të çonin në hyrje të gjykatës u bllokuan për disa minuta nga policia. Zani Çaushi është konsideruar si një nga njerëzit më problematik në botën e krimit dhe u dënua me burgim të përjetshëm pas një kalvari të gjatë me drejtësinë. Ai dhe anëtarët e tij të bandës janë cilësuar fajtor dhe për një seri krimesh të rënda të ndodhura në Vlorë, ku qyteti ishte nën pushtetin e bandave. Seanca e sotme ishte e treta në radhë nga ku priteshin konkluzionet e prokurorisë dhe të mbrojtjes për të vendosur mbi kërkesën e Zani Çaushit për lirimin me kusht të tij. Thellohet bilanci i viktimave nga koronavirusi në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë raportoi për 3 pacientë që kanë ndruar jetë gjatë 24 orëve të fundit në spitalin infektiv, ndërsa rastet e reja janë 55. 3 qytetare humbën betejën me koronavirusin, duke quar në 107 numrin e viktimave nga COVID-19 në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë deklaroi se vazhdon të jetë i lartë numri të infektuarve me COVID-19 në Tiranë, ndërsa ka edhe raste të reja në bashkitë e tjera të vendit. Situata paraqitet serioze në spitalin infektiv, ku në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 3 qytetarë, të cilët po trajtoheshin në terapi intensive të intubuar. Një 52 vjeçar nga Tirana, një 57 vjeçar nga Kuksi, një 59 vjeçar nga Korça, nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19 me gjithë përpjekjet e stafit mjekësar. Në 24 orët e fundit, është shtuar numri i pacientëve që kanë nevojë për trajtim spitalar. Aktualisht në të 2 spitalet COVID, në spitalin infektiv dhe spitalin Shefqet Ndroqi, po trajtohen 106 pacientë, 9 janë në terapi intensive, njëri i intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 431 testime si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar pozitive 55 raste. Në vendin tonë aktualisht janë 1585 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë apelon për zbatimin e masave. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregohen të kujdesshëm për të respektuar vendimin për maskën apo barierën mbrojtëse të detyrueshme në ambientet e mbyllura, në transportin publik dhe kudo ku nuk ruhet dot distancimi fizik. Higjiena dhe zbatimi i protokolleve është detyrim ligjor për çdo biznes për të mos rrezikuar shëndetin e qytetarëve dhe përhapjen e COVID-19. Në rast se dyshoni se jeni të prekur me koronavirus, duhet të izoloheni dhe telefononi numrin e urgjencës kombëtare 127. Në Shqipëri, maska është e detyrueshme në mjediset e mbyllura, madje ka edhe penalitete për shkelësit. Nga një vëzhgim i bërë në disa njësi tregtare dhe dyqane këtu në Tiranë, duket se maska nuk mbajnë të gjithë dhe ligjin pak e respektojnë, ashtu siç nuk e respektuan edhe disa ligjvënës në parlament në seancën e ditës së njëjtë, duke dhënë kështu shembull negativ për qytetarët. Tashmë në Shqipëri mbajtja e maskës që prej ditës së mërkurë është e detyrueshme në ambientet e mbyllura si zyra, mjediset e administratës, shkallë pallatesh, ashensor, supermarkete, tregje në njësitë e shërbimit apo dyqane. Por në ambientet e hapura duhet të ruhet distanca dhe maska nuk është e detyrueshme. Kur ndërgjegjja qytetare nuk mjafton, ndërhyn ligji që parashikon fillimisht penalitet në vlerën e 2000 lekëve të reja për ata që maskën nuk e mbajnë në mjedise të mbyllura. Nga vëzhgimi i ekipit të News 24 në terren vjet re se në ambientet e brendshme të disa bizneseve ligji nuk zbatohet. Maska nuk mbajnë të gjithë dhe ligjin siç duket pak e respektojnë. Rezulton se më të bindurit janë mosha e tretë, ndërsa moshat e reja tashmë janë targeti për shkak se nuk zbatojnë rregullat, duke vënë në rrezik kështu shëndetin e prindërve dhe të afërmve të tyre.
Këto dy zonja thonë se nervozohen me ata që në mjedise të mbyllura nuk e vendosin maskën për të parandaluar përhapjen e virusit. Ka rrezik mund të jetë në ajër. Të ndërgjojnë, të kenë ndërgjegje dhe të shikojnë sepse ky virus ka çdo moshë. Edhe neve shqiptarët e marrim me shaka. Ai ti bën mushkrit kështu. Ti bën cop. Është mirë kjo që mori qeveria për të gjobitur qytetarët. Shumë e mirë. Shumë e mirë. Atje në Kosovë kishin vënë burg edhe 5.000 euro gjob. Mosha e tretë është mosha më e përgjegjshme, i mbajnë maska të rinjt, po e rrezikshme. Po të rinjt shikojmë që nuk i mbajnë. Po ti marrë se s'kan të ngërlik trit, nuk e duan, nuk e pëlqen. E kam vënë gjatë ditës. Po rrugës nuk e kam vënë. Ju e vendosni maskën për të mbrojtur shëndetin tuaj apo nga që keni frikë nga gjoba tashmë në ambientet të mbyllura? Shëndetin tonë. Jo në farmacist, në levërdis në farmacist. Blejmë nga ato që bëjë rëbë i qepsit, edhe i lajmë, edhe i përdarim ta. Me majtë mu 20.000 lekë. Maskën e mbani me vete, besoj. Në gjepë. E ndërsa qytetarët duhet të mësohen me këtë normalitet të ri dhe ta bëjnë detyrimisht maskën, forcë zakoni e pjesë të pandashme të përditshmërisë, 10 deputet në parlament treguan këtë të njëjtë sa mos kokçarës janë kur vjen puna për të respektuar ligjin. Ishin të rrallë ata që i mbajtën korrekt maskat. Të gjithë kuptojmë situatën e pandemikës. Disa deputet u shfaqën pa maska fare ose duke ndjekur trendin e fundit, me maskën të ulur tek mjekra. Nuk munguan rrotullimet e maskave në përduar. Të tjerë kishin gjetur mënyra për t'i afruar provizorisht pranë gojës, teksa regjia qendrore e Kuventit përsillte planet live. Këta deputet jo vetëm që nuk e respektuan ligjin, por përcollën edhe shembull tejet negativ për qytetarët. Ato parlamentarët pa maska rrinë atë në parlament dhe pa maska i thotë Edi Rama, veja e se vete. A ne Edi Rama pa maska. Kanë lekun edhe shkojnë klinikat më të mira me specializuar, kurse ne po në zoni smuni a ikem. Pyetja që lind është a do binden qytetarët në mas për të respektuar rregullin më të ri dhe a do ketë diferencime në ndërshkime për ata që nuk e zbatojnë atë, edhe kur shkelësit janë ligjvënësit vetë. Liderët e Bashkimit Evropian takohen sot në Bruksel për të diskutuar planin e rimëkëmbjes ekonomike pas pandemisë së Covid-19. Ata pritet të diskutojnë për paketën stimuluese ekonomike në vlerë prej 750 miliardë eurosh për periudhën e pas koronavirusit. Udhëheqësit e Bashkimit Evropian takohen sot për herë të parë ballë për ballë që prej shpërthimit të pandemisë së koronavirusit në mes të muajit mars. Ata pritet të diskutojnë për paketën stimuluese ekonomike në vlerë prej 750 miliardë eurosh për periudhën e pas koronavirusit. Çështja kryesore është se sa pjesë të fondit të rikuperimit do të shpërndahen si grante dhe sa si kredi. Ata po ashtu duhet të dakordsohen për buxhetin 7 vjeçar në vlerë prej 1.7 trilion eurosh të tjera. Kancelaria gjermane Angela Merkel tha përpara samitit se pozicionet janë ende të ndara. Plani i rimëkëmbjes, i cili mbështetet nga Franca dhe Gjermania aktualisht, parasheh 500 miliardë euro grante dhe subvencione dhe 250 miliardë euro kredi. Shtetet me më shumë kursime si Austria, Suedia, Danimarka dhe Finlanda duan kontroll mbi mënyrën e shpërndarjes së parave. Shtetet e jugut si Italia dhe Spanja thonë se një gjë e tillë do të bllokonte procesin. Takimi në Bruksel pritet të vazhdojë edhe në fundjavë, por liderëve të BE-s mund t'ju duhet më shumë kohë për të arritur marrëveshjen përfundimtare. Banka Qendrore Europiane ka parashikuar tashmë rënje prej 8.7% të ekonomisë e eurozonës këtë vit për shkak të pandemisë së koronavirusit. Britania e Madhe, Kanadaja dhe Shtetet e Bashkuara kanë akuzuar Rusinë se po përpiqet të vjedhë të dhënat e hulumtimeve për vaksinat e Covid-19 nga institucionet akademike dhe farmaceutike në të gjithë botën. Qendra Kombëtare e Sigurisë Kibernetike në Britaninë e Madhe tha se grupi i hakerave APT29 ka shënjestruar organizatat përfshira në zhvillimin e një vaksine kundër Covid-19. Sulmet e grupit janë duke u zhvilluar me qëllim të vjedhjes së informacionit dhe pronësisë intelektuale në lidhje me zhvillimin dhe testimin e vaksinave të Covid-19, njoftoi Qendra Kombëtare e Sigurisë Kibernetike në Britaninë e Madhe. Ligji për amnistin fiskale sipas Partisë Demokratike do ta kthejë Shqipërinë në
parajsën e krimit financiar ndërkombëtar dhe në vend strehim për persona që financojnë aktivitete terroriste. Ish deputeti Ajorida Tabaku deklaroi se nëse Edi Rama nuk të riqet, Partia Demokratike në qeveri do të zhbëjë me efekt prapaveprues çdo dispozitë dhe përfitim nga ky ligj. Për Partinë Demokratike, amnistia fiskale e qeverisë do e kthej vendin në parajsën e krimit financiar ndërkombëtar dhe vendstrehim për personat që financojnë aktivitete terroriste. Ish deputeti Ajorida Tabaku tha se kryeministri Rama po e thellon kursin e tij të përplasjes me SBA dhe Bashkimin Evropian. Projekti i kryeministrit Nikje për amnistin fiskale e kthen vendin në parajsën e krimit financiar ndërkombëtar dhe madje në vend strehim për persona që financojnë aktivitete terroriste. Në ligjin që kryeministri Nikje duhet ta tërheqë menjëherë, çdo i huaj që ka një biznes në Shqipëri mund të deklarojë dhe ligjërojë paratë e tij pa pyetur për burimin e tyre. Projekti i kryeministrit Nikje u siguron paprekshmëri dhe legalizim të pasurisë të gjithë anëtarëve të organizatave kriminale brenda dhe jashtë vendit. Ata fshihen pas pretendimit se po ndihmohen gjoja emigrantët, por në fakt do të pastrohen paratë përmes aktiviteteve kriminale të kësaj qeverie në ikje. Tabaku tha se me amnistin fiskale favorizohen edhe politikanë dhe zyrtar të lartë. Projekti Edi Ramës për amnistin fiskale favorizon politikanët dhe një numër të lartë zyrtarësh, sepse mjafton që një afër me një politikanit mos jetë në certifikatën e tij familjare dhe për pasurinë e tij eventualisht të paligjshme bëhet ligji mburoj fiskale, pikërisht bëhet kryeministri në ikje mburoj. Tabaku zotua se nëse Rama nuk të riqet, Partia Demokratike në qeveri do ta shfuqizojë me efekt prapaveprues. Në qoftë se kryeministri në ikje nuk tërhiqet nga ky akt korruptiv dhe nga ky ligj korruptiv, ne do ta zhbëjmë këtë ligj me efekte prapavepruese dhe çdo dispozitë të atyre që përfitojnë nga ky ligj. Ligji për amnistin fiskale është në plan për të miratuar nga kuvendi. Familja Laraj në Fark vendosi tullën e parë në shtëpinë e tyre të re të dëmtuar pas tërmetit të 26 nëntorit. Kryebashkiaku Velia i tha se janë 53 shtëpi që do të rindërtohen nga e para në këtë zonë, ndërsa kryeministri Rama siguroi familjet që ndodhen ende në çadra se brenda këtij viti do të jenë në shtëpitë e tyre edhe më të mira, ndërsa tha se po vijojnë projektet e rindërtimit për shkolla dhe lagje të reja. Jemi se 53 shtëpi që është lidhë kontrata, kemi 20 shtëpi që janë 3+1, 20 shtëpi tjera që janë 2+1 dhe pastaj kemi rreth 13 shtëpi që janë 1+1 që janë familje më të vogël. Duhet ju them të gjitha familjeve që sot jetojnë ende në çadër, që sot janë ende në shtëpi me qira, këtu nga kjo pike Tiranës, deri 26 nëntor, shumë të tjerë do të jenë në shtëpitë e tyre për ta kuptuar këtë vit si një vit i cili ndryshon jetën e tyre, pasi do të jenë në shtëpi shumë më të mira, edhe pak durim. Tani më shkollat janë gjitha në fazë rindërtimi për sa i takon shkollave që financojmë ne, së shpejti fillojnë dhe shkollat që financohen nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë që në një sër pikash kemi filluar infrastrukturën për ato lagjet e reja dhe po punojmë intensivisht për projekt zbatimet e lagjeve me banesa kolektive, pra me pallate. T'ja dalim që vitin e ri, një pjesë e konsiderueshme e këtyre familjeve ta gëzojnë bashkë me fëmijët në shtëpitë e tyre të reja. Qytetarët e Elbasanit nga sot mund të marrin të gjitha shërbimet në një zyrë shtetërore e njohur si Hadisa. Deputeti i qarkut Elbasanit Auland Balla tha se në këto zyra qytetarët do të gjejnë zgjidhje për shqetësimet e tyre, ndërsa u kërkoi drejtuesve të mos lejojnë grumbullime dhe mos mbajtjen e maskës. Kjo zyrë, siç e shikoni, me standardet më të mira europiane që përmbledh pothuajse të gjitha, ndoshta të gjitha shërbimet
publike të cilat qytetarët kanë nevojë për të marrë qoftë një shërbim që ka të bëjë me Agjencinë e Kadastrës, një shërbim që ka të bëjë me sigurimet shoqërore, me Qendrën Kombëtare të Regjistrimit të Biznesit, me drejtorinë e përgjithshme të tatima, çdo qytetar që ka biznes duhet paguajë detyrime ndaj shtetit, por dhe shërbime shumë të rëndësishme që ofron Bashkia Elbasan. Tashmë është i lutur që të mos vijë më vërdall në për zyra, por të drejtohet zyrës Adisës, e cila është në një pozicion pothuajse qendror qytetit Elbasanit, ku 19 operator ofrojnë shërbimin një shërbim siç e pat shumë të kulturuar dhe që pothuajse jep zgjedhje të gjitha problematikave që kanë. Drejtuesit e institucioneve të marrin masat që të mos ketë grumbullime në hyrje të këtyre institucioneve, të ketë respektim distancës sociale, sepse në kushtet që jemi, gabimet trashanike të njerëzve po i japin dhe janë kthyer në aleat të këtij virusit të tmerrshëm që çdo ditë që po kalon po marrin jetë të pafajshme. Partia Demokratike ka akuzuar kryetarin e Bashkisë Tiranë Erion Veliaj se ka hapur tender fiktiv për të mobiluar bibliotekën e kombinatit në një kohë kur godina do të shembet pasi është dëmtuar nga tërmeti i nëntorit. Zëdhënësja e Partisë Demokratike Ina Zhupa ka denoncuar kryebashkiakun e Tiranës Erion Veliaj. Zhupa thot se Veliaj po kërkon që të mobiloj me 26 milion lekë të vjetra bibliotekën e kombinatit, në një kohë që ambientet e saj janë krejtësisht të papërdorshme. Pallati ku është biblioteka në fjalë do të shembet pasi u dëmtua nga tërmeti i nëntorit. Brapa meje është pikërisht biblioteka e njësisë 6, e cila siç mund ta shikoni është e mbyllur, pa asnjë mobilje brenda, pasi pallati në të cilën ndodhet biblioteka e kësaj njësie është shpallur i pabanueshëm mbas tërmetit të nëntorit. Ky pallat tashmë ndalohet për të banuar dhe pritet që të shëmbet nga Bashkia Tiranë. Por kjo nuk e ka ndalur Erion Veliajin dhe Bashkinë Tiranë që të bënin një tender fiktiv për të mobiluar pikërisht këtë ambient. Me datë 25 qershor, Bashkia Tiranë ka shpallur një tender 26 milion lekë të vjetra pikërisht për mobilimin dhe zbukurimin, siç thot vetë, të këtij ambienti. Parat që Veliaj pretendon të mobiloj bibliotekën sipas zëdhënëses së Stelisë Blu do të vidhen. Zhupa thot se Veliaj duhet të përgjigjes se ku shkojnë 26 milion lekët që po vjedh qytetarëve të Tiranës. Është një vjedhje e hapur dhe një tender fiktiv që nuk dihet se ku shkojnë lekët e qytetarëve të Tiranës. Pas dëmtimeve të shumta që pësoi nga tërmeti 26 nëntorit të vitit të kaluar, Spitali i Laçit të shëmbur. Padrumat e Inspektoratit Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit nisën që prej mëngjesit aksionin për shëmbjen e godinës për t'i hapur rrugë kështu ndërtimit të spitalit të ri. Gjatë kësaj kohe, qytetarët e Laçit, gjitha vizitat e planifikuara i kanë kryer në Spitalin e Lezhës dhe atë të Mamurasit, ndërsa urgjenca e qytetit është vendosur në ambientet e një kishe. Disa shkolla dhe pallate në Kurbin janë shëmbur më parë pasi ishin dëmtuar nga tërmeti, sa kaq të planifikuara për të prishur janë edhe Komisariati i Policisë dhe disa institucione të tjera të vlerësuara si të pabanueshme. Në qytetin e Laçit parashikohen të shëmben edhe 21 pallate të tjera. Dekani i Fakultetit të Bujqësisë dhe Mjedisit profesor Fatbart Sallaku është në garë për të zgjedhur rektori i Universitetit Bujqësor të Tiranës. Ai thotë se në drejtimin e tij ky universitet do i shërbejë shkencës, dijes, profesionit dhe shoqërisë shqiptare. Dekani i Fakultetit të Bujqësisë dhe Mjedisit profesor Fatbart Sallaku e ka të qartë vizionin se ku do ta çojë universitetin me histori 70 vjeçare, në të cilin ka 35 vite karrierë të spikatur akademike, nëse fiton në zgjedhjet për postin e drejtuesit të këtij universiteti. Motivi është fare i thjeshtë, unë kam kaluar të gjithë jetën time të universitetit dhe ndjej që mund të kontribuoj në përmirësimin e zhvillimit të këtij universiteti. Profesor Sallaku, i cili kandidon më 30 korrik për postin e rektorit të Universitetit Bujqësor të Tiranës përballë një kolegu dekan, shpjegon shtyllat themelore të platformës së tij për drejtimin e universitetit më të vjetër e më me traditë në vend për 4 vjeçarin e ardhshëm. Në qendër të platformës është studenti, përmirësimi i cilësisë së mësimdhënies, zhvillimi i kërkimit shkencor, forcimi i kapaciteteve akademike, afrimi donatorëve dhe rikonceptimi i fermës së didaktike eksperimentale në Rinas. Ky projekt ambicioz sipas tij nuk do të tërheqë vetëm turistët e huaj, por do u shërbejë studentëve për të kryer praktikat më të mira bujqësore.
unë e konsideroj si pikën më të rëndësishme të platformës time, ngritjes së zyrës së projekteve dhe programeve, ngritjen e komitetit të donatorëve dhe vitalizimin e fermës didaktike eksperimentale dhe të aseteve që ne kemi. Për sa i përket menaxhimit lënë për të dëshiruar, kjo fermë të kthehet në një kompleks agroturistik dhe të bëhet pjesë e guidave turistike në Shqipëri. Pra turisti sapo zbret në Rinas, ne pretendojmë që drekën apo darkën ta konsumojë në fermën tonë, ku ne do t'i ofrojmë të gjitha produktet bio nacionale autoktone. Kandidati për rektor u drejtohet edhe maturantëve për të bërë një zgjedhje të zgjuar dhe të duhur për ta gjetur veten në tregun e punës. Synon që një pjesë e konsiderueshme e studentëve të studiojnë në programin e njohur Erasmus në Europë. Unë siguroj që këtu vërtet ofrohen kompetenca profesionale që janë më të kërkuara sot në treg. Unë pretendoj që brenda 4 viteve të ardhshme, mbi 35% e studentëve të Universitetit Bujqësor të kenë mundësi të bëjnë mobilitete jashtë vendit në kuadër të projekteve Erasmus. Profesor Sallaku shpreh se UBT-i ka të gjitha mundësitë të kthehet në një atraksion si universiteti më i preferuar i të rinjve për shkencën, dijen dhe profesionin, por mbi të gjitha pasi është vlerë për shoqërinë dhe ekonominë shqiptare. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi tha se do të jetë lobues i fortë që në 2021 të rivendoset moratoriumi 5 vjeçar i ndalimit të gjuetisë. Klosi ishte në inaugurimin e qendrës së rehabilitimit të shpendëve të egra në Karavasta dhe Spillek, ku zhvilloi takime për master planin e Bregdetit. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi gjatë inaugurimit të qendrës së rehabilitimit të shpendëve të egra në Karavasta tha se do të vijojë betejën për rivendosjen e moratoriumit të gjuetisë. Ministri u shpreh se do të jetë lobues i fortë që në vitin 2021 të rivendoset moratoriumi i 5 vjeçar i ndalimit të gjuetisë. Unë jam një partizan i plakt i kësaj teze, do doja shumë që në vitin 2021 kur përfundon moratoriumi 5 vjeçar, ne jo vetëm të rikthejmë moratoriumin për 5 vjet tjera, por diskutojmë gjërësisht efektet pozitive që ka sjellë këtë moratorium. Unë do të loboj fort që në vitin 2021 ne të rivendosim përsëri moratoriumin 5 vjeçar të ndalimit gjuetisë. Ministri Klosi ishte pjesë edhe e dëgjesës publike në Spillë me grupet e interesit për masterplanin e zonës së Bregdetit. Kemi bërë një punë të jashtëzakonshme gjatë gjithë vjetës bregdetare, një mënyrë shumë transparente për ndarjen e stacioneve të plazhit, një ndihmës e madhe në aspekt të hapjes së hapësira publike. Jemi në mes të korrikut, në një situatë të pandemisë aktive, po përsëri stacionet e plazhit janë aktiv, biznesi i vijës bregdetare shqiptare po funksionon. Pas intervistimit 4 ditor nga Prokuroria Speciale në Hag, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi kthehet sot në Kosovë. Thaçi zbriti në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës dhe u nis drejt Kosovës pa dhënë asnjë deklaratë, por vetëm përshëndeti gazetarët nga makina. Nesër në orën 20 do të flas për 4 ditët e kaluara në Hag. Ju uroj një fundjavë të bukur. Ju siguroj se askush nuk mund ta rishkruaj historinë tonë, ka shkruar presidenti Thaçi në Facebook. Ndërkohë mediat kosovare bëjnë të ditur se në pikën kufitare në Morin do të organizohet një tubim mbështetës për presidentin e Kosovës. Sa kaq, pas daljes nga prokuroria, Thaçi deklaroi se ka dhënë dëshminë e tij dhe se pret që prokurori dhe gjykatësi të vendosin në mënyrë profesionale për dëshminë e tij. Gazetarët u interesuan nëse presidenti është pyetur për krimet e supozuara në të ashtu quajturën Shtëpia e Verdhë dhe për krimet e pasluftës, por Thaçi tha se nuk është pyetur për këtë çështje nga prokurori. U zhvillua në Bruksel takimi mes kryeministrit të Kosovës Abdullah Hoti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Fokusi i këtij takimi ishin personat e zhdukur gjatë luftës dhe ekonomia. Hoti mësohet këtë kërkuar hapjen e arkivave të policisë serbe, ndërsa presidenti Vučić ka kërkuar që Kosova të hapë arkivat e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës. Në Bruksel përfundoi mbrëmjen e djeshme takimin ndërmjet kryeministrit të Kosovës Abdullah Hoti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në kuadër të dialogut që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti tha se është shënuar progres në dialog. Ai përmendi 2 tema që janë diskutuar gjatë bisedimeve: çështja e pagjeturve dhe zhvillimi ekonomik. Sot kemi biseduar për 2 tema që besoj janë edhe të ndjeshme, edhe të rëndësishme për qytetarët e Kosovës, edhe 2 vendeve. Tema e parë për personat e pagjetur
një temë mjaft e ndihshme, edhe dyta për bashkëpunimin ekonomik. Ato që mund t'ju them është që takimi ka qenë vërtet i vështirë. Qëndrimi që kemi ne kam prezantuar edhe në këtë takim dhe sigurisht nuk do të lëvizim asnjëherë nga ai qëndrim që kemi, atë konsenzus që kemi ndërtuar për këtë fazë finale të procesit të dialogut, që të jetë qartë për gjithë. Kjo është faza finale e përmbylljes së çështjeve të hapura që kemi me Serbinë. Ndërkaq presidenti serb Aleksandar Vučić tha se bisedimet me kryeministrin Hoti nuk kanë qenë të lehta. Ai theksoi se në këtë raund të dialogut të ndërmjetësuar nga BE në Bruksel është diskutuar për temën e personave të zhdukur dhe të zhvendosur brenda vendit, si dhe ekonominë. Vučić deklaroi se gjatë takimit Kosova kërkoi që të hapen arkivat e policisë së Serbisë dhe Serbia në anën tjetër ka kërkuar që Kosova të hapë arkivat e ushtrisë shqirimtare të Kosovës. I dërguar i posaçëm i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak paralajmëroi një raund të ri bisedimesh të nivelit të lartë mes Kosovës dhe Serbisë në fillim të muajit shtator. 33 mandate kanë fituar partitë shqiptare të ndara nga njëra tjetra në zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut. Partia maqedonase LSTDM e Zoran Zaev dhe ajo shqiptare e BDI Ali Ahmetit kanë marrë numrin më të madh të votave. Në bazë të këtyre rezultateve, Zoran Zaev parashikohet të fitojë mandatin për të formuar qeverinë e re. Partia maqedonase Lidhja Social-Demokrate LSDM dhe ajo shqiptare e Bashkimit Demokratik për Integrim janë e përsi nga votimi në zgjedhjet e parakohshme parlamentare të mbajtura të mërkurën në kushte pandemie. Sipas rezultateve dhe simulimit të bërë nga ana e Komisionit Shtetëror të zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut, koalicioni LSDM Besa ka fituar 46 deputet, VMRO DPMNE 44 deputet, BDI 15 deputet, Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa 12 deputet, e Majta 2 deputet dhe PDSH 1 deputet. Kështu LSDM udhëhequr nga Zoran Zaev ka fituar rreth 321.000 vota, apo 36.12%, e pasuar nga VMRO DPMNE e Hristian Mickovskit me 310.000 vota, apo 34.85%. Kryetari i LSDM Zoran Zaev shpalli fitoren e partisë së tij duke theksuar se Maqedonia e Veriut tani më ka të ardhme edhe më të sigurt. Për dallim nga Zaev, kryetari i VMRO DPMNE Hristian Mickovski nuk doli para mediave të mërkurën në mbrëmje, ndërsa qëndrimin e partisë së tij bëri të ditur sekretari i përgjithshëm. Ndërkohë, kryetari i BDI-s Ali Ahmeti deklaroi se fitoria e partisë së tij në këtë zgjedhje është fitore e të gjithë shqiptarëve. Në zgjedhjet që kanë zgjatur deri në orën 21, të drejtën e votës e kanë shfrytzuar rreth 51% nga 1.8 milion qytetarë me të drejtë vote. Pas zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut, Bashkimi Evropian ka reaguar duke u shprehur se pret një parlament të fortë dhe koalicion të qëndrueshëm. Presim që autoritetet të vazhdojnë të realizojnë zotimet e vendit ndaj Bashkimit Evropian, thuhet në deklaratën e përbashkët të shefit të diplomacisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe komisionerit për zgjerim Oliver Varej. Komisioni Evropian ka përshëndetur zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut dhe ka uruar qytetarët që shfrytëzuan të drejtën e tyre të votës në zgjedhjet e parakohshme parlamentare më 15 korrik, pavarësisht koronavirusit. Reagimi i Bashkimit Evropian bazohet në gjetjet e publikuara nga vëzhguesit ndërkombëtar nga zyra e OSBE-s, sipas të cilëve zgjedhjet në përgjithësi u zhvilluan mirë dhe me disa adaptime për shkak të pandemisë. Sipas tyre, fushata ishte vërtet konkurruese, por stabiliteti ligjor ishte minuar me rishikime thelbësore të kornizës ligjore dhe dekreteve të mëpasshme të qeverisë, njoftojnë mediat shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Sapo OSBE-u dirë të nxjerrë rekomandimet për zgjedhjet e ardhshme, Bashkimi Evropian pret që të gjithë aktorët politik, institucionet përkatëse dhe palët e interesuara të vazhdojnë të punojnë së bashku për të zbatuar rekomandimet shumë përpara zgjedhjeve të ardhshme. Mezi presim të punojmë me një parlament të fortë dhe një koalicion të qëndrueshëm qeveritar që duhet të përmbushë objektivin strategjik të vendit për integrimin në Bashkimin Evropian dhe të adresojë pritjet e qytetarëve. Jemi të përkushtuar që të vazhdojmë të i përgjigjemi bashkarisht pandemisë së koronavirusit dhe pasojave të saj, thuhet në deklaratën e Bashkimit Evropian. Presim që autoritetet të vazhdojnë të realizojnë zotimet e vendit ndaj BE-s, të vazhdojnë dhe të përshpejtojnë zbatimin e reformave të Bashkimit Evropian, veçanërisht në fushën e sundimit të ligjit, luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, si dhe të forcojnë më tej marrëdhëniet e mira fshinësore, është shprehur Bashkimi Evropian.
BE-ja do të vazhdojë të mbështesë Maqedoninë e Veriut në rrugën e saj drejt BE-s edhe mezi pret mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare sa më shpejt të jetë e mundur, thuhet në letrën e përbashkët të përfaqësuesit të lartë për politikë të jashtme në BE, Joseph Borrell, dhe komisionerit për zgjerim Oliver Varhej. Shtetasi turk Selami Şimşek ngul në kërkesën e tij për azil pas refuzimit të kërkesës së tij me argumentin se s'ka element persekutimi në Turqi. Şimşek thotë se autoritetet nuk kryen asnjë hetim në vendin e tij. Ai kërkon të pezullohet vendimi sepse në atë dheun e tij rrezikohet jeta. Turku Selami Şimşek po bën të gjitha përpjekjet për të ndalur çdo tentativë të mundshme të autoriteteve shqiptare për ta dëbuar drejt Turqisë, sikurse ndodhi me mikun e tij Harun Çelik. Mbështetësi lëvizjes Gülen ka ankimuar vendimin nëpërmjet të cilit i është refuzuar kërkesa për azil politik në vendin tonë, përderisa Drejtoria e Azilit dhe Shtetësisë argumenton se ai nuk përmbush kriteret si azil kërkues. Nëpërmjet një dokumenti drejtuar Komisionit Kombëtar për Azilin dhe Refugjatët pranë Ministrisë së Brendshme, mësuesi turk kërkon pezullimin e vendimit, duke mos lejuar asnjë veprim për dëbim nga territori i vendit tonë. Şimşek thot në kërkesë se vendimi për refuzimin e azilit nuk i është komunikuar në rrugë zyrtare dhe këtë e konsideron shkelje të rëndë të drejtave të njerëzit, pasi argumenton se në këtë mënyrë po i mohohet e drejta për ta goditur atë në rrugë gjyqësore, përsa ko e konsideron të padrejtë. Ai thot se për vendimin ka marrë dieni nëpërmjet mediave, edhe pse ligji e detyron Drejtorinë e Azilit dhe Shtetësisë t'ia komunikojë zyrtarisht brenda 5 ditëve nga data e nxjerrjes së tij. Şimşek kundërshton edhe argumentat e përdorura në vendim ku ndër të tjera thuhet se në pretendimet e ngritura nga azilkërkuesi nuk vërehet asnjë element persekutimi apo cënimi serioz të bërë nga shteti turk ndaj tij apo familjes. Shtetasi turke kundërshton këtë fakt dhe akuzon autoritetet përgjithëse shqiptare se nuk kanë bërë asnjë hetim për të vërtetuar të dhënat e treguara në kërkesën për azil, ku Şimşek thotë se ka dyshime të forta se jeta e tij është në rrezik, pasi Xhaxhai është dënuar në Turqi si mbështetës i lëvizjes Gülen. Shteti shqiptar nuk ka hetuar nëse Selami Şimşek është i kërkuar nga Turqia si pjesëtar i lëvizjes güleniste, apo nëse ndaj tij ka ndonjë procedim të hapur për këtë fakt. Pra këtu del qartë fakti se vendimi për refuzimin e azilit është thjesht formal, argumenton avokati Elton Hyseni. Mbrojtësi ligjor këmbgul se çdo veprim ndaj Şimşek duhet të pezullohet, përderisa procesi penal ndaj tij nuk ka përfunduar. Shtetasi turk është dënuar nga gjykata e Tiranës për falsifikim dokumentash, pasi tentoi të kalonte kufirin nëpërmjet pikës së kalimit kufitar në Rinas me një vizë kanadeze të falsifikuar. Për momentin kjo çështje ndodhet për shqyrtim në gjykatën e apelit. Selami Şimşek po mbahet prej 9 marsit në qendrën e mbyllur në Karreq dhe këmbgul përpara autoriteteve shqiptare. Ti pranojnë kërkesën për azil politik, pasi këmbgul se jeta e tij është në rrezik nëse dëbohet drejt Turqisë. Ish drejtuesja e prokurorisë për krime të rënda Donika Prela u përball këtë të premte me kolegjin e posaçëm në apelimit në kuadër të procesit të vettingut. Në nisje të seancës Prela kërkoi përjashtimin nga trupa gjykuese të Ina Ramës dhe Natasha Mulajt me argumentin se janë në konflikt interesi pasi u ka hetuar të afërmit e tyre. Kolegji tha se kërkesa e prokurores do të shqyrtohet nga të tjerë trupa gjykuese ndërsa seanca vijoi normalisht. Komisioneri publik kërkoi shkarkimin e Prelës për shkak të problemeve me pasurinë, ndërsa prokuroria i kundërshtoi gjetjet. Një 46 vjeçar ka humbur jetën teksa ishte duke punuar në një ndërtesë të vjetër për të nxjerrë gur dhe i ka shpërthyer një granat. Ngjarja ndodhi në fshatin Kamenic të Korçës mesditën e kësaj të premte. Një ngjarje rënd ka ndodhur pas ditën e kësaj të premte në fshatin Kamenic të Korçës. Një shtetas i moshës rreth 46 vjeç ka qenë duke punuar në një ndërtesë të vjetër në fshat, nga ku i ka shpërthyer një granatë e cila ka qenë e groposur në oborrin e ndërtesës. 46 vjeçari Hekuran Kala ka qenë duke punuar në këtë ndërtesë për të nxjerrë gur dhe materiale të tjera, por gjatë gërmimit të tij në terren, granata ka shpërthyer në mënyrë të menjëhershme. Ndërkohë, bashkë me 46 vjeçarin kanë qenë edhe 2 persona të tjerë, të cilët ndodheshin larg banesës dhe fatmirësisht nuk kanë pësuar dëmtime. 2 persona kanë qenë këtu duke punuar. Ambulanca erdhi me njerë, arriti në rrugës e morën, që punonte për rallë, për të mbajtur fëmijët, ka 3 fëmijë ka vojtur të rritet. Gjendja ekonomike është e dobët. Ti punonte herë pas herë, shkonte edhe në Greqi që punonte, edhe ndërkohë ishte punësuar atje si punëtor për mirëmbajtje.
i resortit. 46 vjeçari ka humbur jetën gjatë rrugës për në spital. Në vendin e ngjarjes, policia dhe ekspertët kanë kthyer terrenin për të zbuluar rrethanat, ndërkohë nuk dihet nëse në të njëjtin vend është fshehur ndonjë tjetër municion. Hekuran Kala, babai i 3 fëmijëve në kushte të vështira ekonomike, ka qenë i punësuar në një resort në pronësi të një shtetasi që ka edhe ndërtesën e rënuar. Mësohet se gurët dhe materialet e ndërtesës do të shërbenin për murin rrethues të resortit. Pas vrasjes së një 35 vjeçari në Gjirokastër, banorët e lagjes Zinxhira thonë se ndjehen të rrezikuar nga 4 personat që u arrestuan për krimin. Ata kërkojnë marrjen e masave për largimin e tyre nga lagja, pasi njihen si njerëz problematik që kanë kryer edhe krime të tjera. Ky është vendi ku 2 ditë më parë një 35 vjeçar humbi jetën në lagjen Zinxhira në Gjirokastër. Policia ka arrestuar 4 persona të cilët jetojnë të njëjtën lagje dhe që nga banorët e kësaj lagjeje akuzohen si persona problematik, të cilët e kanë kryer vrasjen të qëllimshme dhe që her pas here u kanë shkaktuar probleme këtyre banorëve. Janë mësuar që bëjnë vjedhjen, janë mësuar që vrasin urdhë e kam vrarë një çun 34 vjeç. Nuk ishën as Maria as një lloj gjë. Pse të vritet ai? E kanë hedhur si punë shelegut poshtë. Për çfarë arsye? E kanë marrë këtë drejtimin ato. Janë mësuar. 5-6 muaj që na humbi një plak këtu, ajo plaka që humbi këtu, ato e kanë vrarë. Keme probleme, na u prish lagja. Qa janë nga Berati, qa janë nga Elbasani, qa nga Fieri. Edhe u mblodhën këtu të tërë tani. Për qa arsye të kishte vdekur ai 35 vjetë çuni i ri, kishte në një hasmëri këtu në lagja, ai shikon të punën nikte, nuk trazon të njeri. Ja e kanë varë si punë e qenit që kanë vërvitur atje. Vritet robi? Nuk vritet as për lek, as për ato s'vritet. Sot u vraj çuni, nesër do na vriten çuna. Ata kërkojnë largimin e tyre nga lagja, në të kundërt do të ketë vetë hakmarrje. Do na bëjnë zarar, në mos do t'i djegim si punë kecit aty brenda si janë. Se kemi fëmijë, ata janë mësuar që vranë atë çunin aty atë një të vogël, 12 vjeç që kanë shkuar me thik. I marrin shtetit i largoj këta, të ikin këta. Turneu i kamionit të kuq Milwaukee vjen për herë të parë në Shqipëri fal distributorit ekskluziv Alba Electrica, e cilësuar si një nga kompanitë lider në tregun e industrisë elektrike në vend. Deri ditën e hënë, interesuarit mund të testojnë gamën e gjerë të produkteve cilësore që Alba Electrica ofron, si edhe të përfitojnë deri në 50% zbritje për çdo blerje. Për herë të parë në Shqipëri, Alba Electrica, një nga kompanitë më të mëdha në industrinë elektrike, sjell turneun evropian të kamionit të kuq Milwaukee. Deri të hënën të gjithë të interesuarit mund të vizitojnë pikën qendrore të Alba Electrica për të parë dhe testuar nga afër gamën e gjerë të pajisjeve cilësore që ofron kompania lider në treg. Albania Naci, brand manager në Alba Electrica, thotë se do të ofrohet 50% zbritje për çdo blerje gjatë këtyre ditëve. Turneu i kamionit të kuq është një turne që përshkron të gjithë Europën dhe këtë vit për herë të parë Alba Electrica si distributor ekskluziv i Milwaukee e ka sjellë në Shqipëri për konsumatorët tanë. Dje ne ishim në Kosovë, sot dhe deri ditën e hënë do të jemi këtu pranë ambienteve tona qendrore në autostradë tek Alba Electrica. Klientët tanë dhe çdo kush interesuar mund të vijë pranë ambienteve tona për të shikuar dhe testuar dhe për të kuptuar cilësinë e lartë që brendi jon ka për të ofruar. Me rastin e këtij eventi ne kemi vendosur që të vlerësojmë klientët tanë me produkte në zbritjet maksimale të mundshme, duke arritur deri në vlerën 50% zbritje. Përfaqësuesi i turit europian Milwaukee, Thomas Polsin, tregon se bashkëpunimi me Alba Electrica vjen pasi ky e fundit është një nga kompanitë lider në Shqipëri në fushën e elektrikës. Together with Alba Electrica we are starting the Big Red Tour in Albania. Bashkë me Alba Electrica po fillojmë Big Red Tour në Shqipëri. Ne po punojmë së bashku pasi Alba Electrica është një nga kompanitë më të mëdha në Shqipëri në fushën e industrisë elektrike. Kështu që ftojmë çdo që dëshiron të shikojë dhe të testojë produktet e Milwaukee ose të marrë pjesë në kompeticion. Alba Electrica është specializuar në tregtimin me shumicë e pakicë të materialeve elektrike, civile, industriale, si dhe projektimin dhe instalimin e tyre që prej vitit 1993.
Kjo shoqëri është e para që ka sjellë në tregun shqiptar gamën dhe cilësinë e produkteve bashkëkohore të njohura në tregun evropian. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Por për t'u informuar në çdo moment të ditës si mund të klikoni në faqen balkanue.com duke shfletuar aty online edhe informacionet më të fundit të gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live streamit. Ndajemi këtu së bashku, mirupafshim. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programeve tona.